me hirin e Zotit ton Jezu Krisht do të lexojmë nga libri i parë i kronikave, kapitullin e 10. Pra kronikat 1, libri i parë i kronikave, kapitulli 10 nga fillimi. Vdekja e Saulit dhe bijve të tij. Filistejnët luftuan kundër Izraelit dhe Izraelitët ikën me vrap para Filistejve dhe ranë të vrarë në malin Gilboa. Filistejnët ndoqën nga afër Saulin dhe bijtë e tij dhe vranë Jonathanin, Abinababin dhe Malkishaun, bijtë të Saulit. Beteja u bë e ashpër kundër Saulit, harkëtarët e goditën dhe ai u plagos rënd. Atëherë Sauli i tha shqyrtarit të tij: "Nxirr shpatën tënde dhe më shpo me atë që këta të parrëth prerë të mos vinë të tallen me mua." Por shqyrtari i tij nuk deshi ta bënte sepse ishte trembur shumë. Atëherë Sauli mori shpatën dhe u hodh mbi të. Kur shqyrtari i tij e pa që Sauli kishte vdekur, edhe ai u hodh mbi shpatën e tij dhe vdiq. Kështu vdiq Sauli dhe tre bijtë e tij, tër shtëpia e tij u shua tokë. Kur të gjithë izraelitët që banonin në këtë luginë pan që të tyret kishin ikur dhe që Sauli dhe bijtë e tij kishin vdekur, ata braktisën qytetet e tyre dhe ikën me vrap. Atëherë erdhen Filistejt dhe vendosën në vendin e tyre. Të nesërmen, Filistejt erdhen për të zhveshur të vraret dhe gjetën Saulin dhe bijtë e tij të rënë mbi malin Gilboa. E zhveshin Saulin, i morën kokën dhe armaturën dhe quan lajmtar në të gjithë vendin e Filistejve për të njoftuar lajmin në tempullin e idhujve të tyre dhe gjithë popullit. E vendosën pastaj armaturën e tij në tempullin e perëndive të tyre dhe gozhduan kokën e tij në tempullin e Dagonit. Kur tër banorët e Jabeshit të Galadit mësuan tër ata që filistejt i kishin bërë Saulit, tër njerëzit trima u ngritën me këmbë, morën kufomën e Saulit dhe kufomat e bijve të tij dhe quan në Jabesh. Pastaj varrosën kockat e tyre nën brukën e Jabeshit dhe agjeruan 7 ditë. Kështu Sauli vdiq për shkak të mosbesnikërisë së tij ndaj Zotit, sepse nuk kishte respektuar fjalën e Zotit dhe njëkohësisht kishte të kërkuar një medium për të marrë këshilla prej saj dhe nuk kishte këshilluar përkundrazi me Zotin. Prandaj Zoti e bëri të vdes dhe ja kaloi mbretërinë Davidit, birit të Isait. Amen. Sauli, një burr të cilin Perëndia e zgjodhi kur në periudhën e gjyqtarëve, gjithë se cili bente atë që i pëlqente syve të ti. Dhe për këtë arsye, në vend nuk kishte pace dhe nuk kishte bekim të Perëndisë në popullin e Izraelit, në popullin e Perëndisë, sepse gjithë se cili bente çfarë të donte. Dhe për para kësaj gjendje të kështu, si që ndodhej, populli kërkoi që të mbretëronte një mbret mbi ta. Samueli u tregoi problemet e mbretërisë, por përfundimisht atë që kërkoi populli ajo u bë. Dhe Samueli, profet i Zotit, me mënyrën e tij që dinte, me marrëdhënien e tij pra që kishte me Perëndin, i kërkoi Perëndisë dhe Perëndia i shfaqi që të bënte mbret Saulin, një burr i cili ishte i porulur dhe i pëlqyeshëm në sytë e Perëndisë. Dhe kështu që Sauli pra u bë mbret. Por Sauli nuk vazhdoi mbretërinë, rrugën e jetës të tij nuk e vazhdoi mirë. Dhe sado që të jetë i zgjedhur në sytë e Perëndisë, ajo që ka rëndësi është të qëndrojë mirë, domethënë të jetë i bindur, jo dëgjues i fjalës nga larg, por bërës i fjalës. Gjë të cilën Sauli një herë kur u gjend në një vështirësi të madhe, sikur po shikonte armiqt ta rrethojnë dhe Samueli po vononte, i cili kishte thënë se do të vi që të ofrojnë flijim Perëndisë dhe Perëndia të na japë ndihmë
që të luftojmë kundër armiqvet dhe duke parë që Samueli u vënua, ai vetë e bëri flijimin ku kjo gjë nuk i pëlqeu as pak Perëndisë. Dhe në periudhën kur ishte mirë dhe kishte mirësinë, kur Perëndia e dërgoi të luftoj kundër Amalekitëve, që i tha të shkosh të mos lësh as gjë të gjallë, as nga kafshët, as nga njerëzit e Amalekitët, kështu që Samueli me interes me Sauli la mbretin e Amalikëve të gjallë, por edhe delet më të majmura nuk i vrau, por i mori që të fitonte me ta. Dhe atëherë ishte kur Perëndia e hoqi mbretërinë nga duart e tij. Por përfundimtarja e jetës së tij ishte kur ai kërkonte Zotin dhe Zoti nuk i përgjigjej, atëherë u kthye jashtë në botë tek mediumet, tek shortaret dhe kërkoi Samuelin ku ai kishte vdekur, por në vend të Samuelit djalli ju përgjigj tek mediumja që kishte vatur Sauli dhe i dërgoi një demon në trajt të Samuelit që ta mashtroi akoma më tepër duke i thënë sigurisht se sot mbaron jeta e tij. Por problemi nuk është i sotshmi i Saulit, por është një person i veçantë. Kur them një person i bekuar, ishte Jonathani, biri i Saulit. Një njeri besnik, një njeri i ndershëm, një njeri i ndërgjegjshëm, i pastër, të cilin shumë herë Perëndia e përdori për shpëtimin e Izraelit dhe Perëndia bëri edhe një mrekulli të madhe në jetën e Jonathanit. I zbuloi se pas mëkatit të babait të tij të Saulit, pra Perëndia e hoqi mbretërinë nga Sauli babai i tij, pra dhe mundësisht i tregoi se dhe kujt do t'ja jepte, se do t'ja jepte Davidit mbretërinë. Dhe Jonathani kur e pa Davidin se si do të vepronte Perëndia, Perëndia e mbushi zemrën e Jonathanit me dashuri për Davidin, kaq sa u lidh shpirti i Jonathanit me shpirtin e Davidit. Dhe kur u mundua disa herë Sauli për të vrarë edhe Jonathanin, birin e tij, fillimisht nuk besoi se babai i tij donte ta vriste Davidin. Jonathani nuk mund ta besonte kurrë se baba i tij do të vriste Davidin, por kur u sigurua për këtë, e shpëtoi Davidin, e ndoqi dhe largoi nga baba i tij dhe u gjend në pikën kritike të jetës së tij, ku nga ai moment do të mvarej ardhmja e tij. Nga njëra anë ishte Davidi, ku me të cilin shpirti i tij u lidh me të, pra Jonathanit me Davidin. Dhe nga ana tjetër ishte edhe babai i tij Sauli, ku me dashurinë e fëmijës ndaj babait. Dy dashurira u gjenden në zemrën e Jonathanit. Dhe kështu duhet tani që të zgjidhte që cilën të ndiqte, njërën nga të dyja. Dhe nuk është vetëm kaq, por po të ndiqte Davidin, nuk parashikonte të mira vuajtje, por në fund do të shijon të bekim, sepse e dinte se Perëndia e kishte zgjedhur për mbret Davidin. Dhe sa rëndësishme do të ishte që mbreti të bëhej Davidi dhe Jonathani të ishte i dyti në mbretërinë e Davidit. Kurse nga ana tjetër ishte baba i tij, të cilin e donte, e nderonte, baba i tij ishte mbret i gjithë popullit dhe duhej tani që të merrte këtë vendim, që të zgjedhte. Të zgjidhte se të vajosurin të shkonte pas të vajosurit të Zotit, apo të shkonte pas atij që kishte mohuar Perëndia, Saulin, e? Një zgjedhje kjo e vështirë për Jonathanin, por ishte shumë vendimtare për jetën e tij. Atë që zgjodhi Perëndia, apo të zgjedh atë që e kishte dikur zgjedhur Perëndia. E zbulua plotësisht se cili ishte vullneti i Perëndisë, se Perëndia i kishte bërë
shkuar planin e tij. Dhe Jonathani zgjodhi sipas dëshirës së zemrës të tij, mbase edhe dikush e shtyri, nuk e dim, nuk e njohim zemrën e njeriu, vetëm Perëndia e njeh, sepse ishte shumë e lehtë jeta e tij në kështjellë të mbretit, sesa të ishte i përndjekur në malet, sikur se do të ishte, sikur shikonte Davidin që ishte i ndjekur nga Sauli. Dhe pa e ditur se përsen, nuk na e tregon fjala e Perëndis, Jonathani zgjodhi që të shkonte me babain e tij dhe braktisi Saulin, më falni, braktisi Davidin, ku me të cilin nuk u takua më. Sa e rëndësishme pra, vëllezër dhe motra, një moment i jetës tonë kur ftohemi për të zgjedhur gjën e vlefshme dhe për të mohuar të pavlefshmen. Do të më thuash, a ka ndreqje? Sigurisht që gjithmonë ka mundësi për të ndrequr, por kur njeriu të marrë një rrugë, është shumë e vështirë që ta braktisë. Është më e vështirë të kthehet në vendimin e gabuar, në rrugën e gabuar që të ka marrë, sesa mos të niset kurrë nga rruga e gabuar. Është e vështirë ta braktisë rrugën që zgjedh. Ose qoftë në të ardhmen. Perëndia ta jap dy herë në duar të Davidit babain e tij dhe si rezultat jo vetëm të mos e vras, por sidomos herën e dytë të dëshmoj për para gjithë ushtrisë së Saulit, i cili kishte dalë Sauli bashkë me ushtrinë e tij për të vrarë Davidin, të thotë, mos shtrini dorën tuaj kundër të vajosurit të Zotit. Pra, nuk shtrin dorën kurrë mbi askërkënd, Davidi. Nuk është një vendim i lehtë, nuk është shumë herë, nuk është e lehtë që të zgjedhësh Zotin dhe vullnetin e tij. Mundësisht në rastet më të shumta është shumë e vështirë. Veçanarisht kur ekzistojnë persona që janë veçanarisht të dashur, ose kur ka gjendje që je shumë i lidhur me ta, ose kur ekzistojnë edhe persona dhe gjendjet të cilat të sigurojnë jo vetëm kënaqësinë e ndërgjegjes tënde, por të sigurojnë edhe një jetë të mirë. Është zgjedhja se cilën rrugë të zgjedhim, se çfarë duhet të bëj. Por kjo zgjedhje, sikur se thamë edhe pak përpara, është shumë themelore dhe e drejton njeriun në njeri në një fund të bekuar, sikur do të ishte për Jonathanin nëse do të shkonte me Davidin, që të ishte i dytë pas mbretit David, sesa vazhdimi që ishte bir i mbretit për 40 vjet vetëm dhe jo për të gjithë jetën e tij. Dhe mundësisht për Jonathanin shumë më pak se 40 vjet, pak a shumë për 10 vjet. Por ja që Jonathani atë vendim mori. Vallë, si shpëtojmë nga vendimet e këqija? Si mund të shmangemi që të mos marrim vendim të gabuar? Veçanarisht në dhjatën e re dhe jo vetë. Kjo është e lehtë. Nga njëra anë, duke ditur se mendimet e Perëndis nuk janë sipas mendimeve të njerëzit. Dhe udhët e njerëzit nuk janë sipas udhëve të Perëndis. Domethënë vullneti i Perëndis pak a shumë nuk është sipas vullnetit të njerëzit. Dhe vendimet e Perëndis nuk janë sipas vendimeve të. Dhe duke njohur këtë nga njëra anë dhe nga ana tjetër, duke ditur se mundemi të pyesim Zotin
dhe me siguri të plot do të na tregoj udhën e bekimit, pasi e ka zakon që të vendos për para njerëzve të udhën e bekimit ose udhën e mallkimit. Në përmjet udhëzimit të frymës të shejtë. Kjo është pyetja e parë, si mund t'i shmangemi? Dhe pyetja e dytë, më e rëndësishmja, është se kush është ai njeri ku do të bëjë zgjedhjen e mirë dhe kur flasim për njeri, flasim për të krishterë, kush ai është ai i krishterë ose e krishterë bën zgjedhjen e mirë dhe kush nuk e bën? Dhe përgjigja për te është përsëri e plot e qartë. Është për të shikuar vetën tonë dhe jo të shikojmë të tjerët se çfarë bëri njëri apo çfarë bëri tjetri, por të shohim vetën tonë se çfarë do të bëjmë ne. Sepse nëse shikojmë të tjerët, ose do të mërzitemi, ose do të skandalizohemi, ose do të mburremi. Dhe të krenohemi. Por nëse shikojmë vetën tonë përpara Krishtit, një është zgjedhja, që të bekohemi. Dhe them, ose do të skandalizohemi, sepse do të themi, ma i krishterë është ai që bëri kështu. Ose nëse bën diçka të keqe, do të them, unë nuk jam sikur ai. Kjo është krenaria. Dhe nëse bën diçka të mirë, do të thuash, unë nuk jam kaq i mirë dhe përçmojmë vetën tonë. Por nëse shohim Krishtin dhe kërkojmë ndihmë nga ai, atëherë do të themi lavdi emrit tënd të shenjtë o Krisht. Dhe që të vim përsëri në atë pyetje që bëm, kush është ai njeri që merr ose që mundet të marrë vendimin e saktë të përcaktuar nga Perëndia, sepse Perëndia vendos përpara nesh orën e përshtatshme, sikurse thot fjala e Perëndisë, që ftohesh për të marrë vendim duke u bazuar në të gjitha sa Perëndia të ka mësuar, të ka udhëzuar dhe të ka mvarur. Vëllezër dhe motra, ekzistojnë dy njerëz. Sikurse e thot Ungjilli, dy lloj njerëzish, ose frymëror ose mishor. Dhe si mund ta kuptoj sepse gjithmonë për veten time flas për shembull. Dhe si mund ta kuptoj se në cilën kategori Perëndia më shikon se jam, jo të më shohin të tjerët se ku jam, por të më shohë Perëndia. Thot, nëse brenda teje ka herezi, smir, zili, hidharim dhe ligësi, atëherë nuk mund të quhesh njeri frymëror. Je mishor, ose jam mishor. Nëse je i grindur, nëse ankohesh, nuk je frymëror. Dhe nëse nuk je frymëror, nuk mund të marrësh kur vendime të mira. Por, në qoftë se në jetën tënde, ekziston paqja e Perëndis, ku të i kalon çdo mendjet ose çdo logjik njeriu, nëse në jetën tënde ekziston prania e Perëndis, dhe në jetën tënde ekziston udhëzimi i frymës të shejtë, e cila shfaqet duke së qenë i përulur dhe me një zemër të butë, nëse je i urtë dhe një zemër të përulur, atëherë kjo është një fillim i mirë. E dyta, në qoftë se mban kryqin tënd pa u ankuar, dhe e treta, e cila është e para dhe e mira, nëse e mohon vetën tënde dhe nuk e vendos vetën tënde për para, nuk shfaqëson vetën tënde, nuk mendon se gjithmonë ke të drejtë, atëherë dhe vetëm atëherë mund të ndjekësh Krishtin. Dhe lum ai i cili në jetën e ti nuk ndjek njerëz, nuk ndjek zemrën e ti, nuk ndjek logjikën e ti, nuk ndjek fjalët e njeriut, nuk ndjek këshillat e njerëzve, por lum ai njeri i cili ndjek Krishtin dhe mundësisht nëpërmjet frymës të shejtë.
Bën si pas vullnetit të përëndis, e din se përëndia e dëgjon, dhe e din edhe aj se dëgjon përëndia, dhe atëherë është sigur se përëndia do t'i përgjigjet. Veçanarisht në dhjatën e re, ku është njeriu i cili jo vetëm që studion fjallën e përëndis, ku është e domosdoshme, ta studiojmë, por din edhe të hy në dhomzën e ti të lutjes, sepse në dhomzën e gjithë se cilit dhomzën e lutjes, është gati që dhe t'i shfaqet ati përëndije. As kërkun tjetër nuk du të takosh përëndin atin tënd dhe atin përëndin tënd veçse në dhomzën tënde. Aty ku futesh, mbyll portën, rrëfen fajet dhe mëkatet e tua, kërkon gjakun e Krishtit të të pastroj, i fal të gjitha gabimet e atyre, ose fajet e atyre që kanë bërë, të atyre që kanë bërë kundër tejet, dhe lutesh që Perëndia t'i bekojë më tepër ato se sa ty, dhe atëherë duke u kënaqur Perëndia me këtë mënyrë lutjeje, dhe duke ju bindur do të guxoja të thoja ndërmjetësisë së Krishtit Perëndia, i përgjigjet lutjes tënde. Dhe është gjëna që të jetë mundësia të të zbulohet gjithmonë sa herë ta kesh nevojë dhe ta kërkosh, të të zbulohet Perëndia, të të dëgjojë në fshehtësi dhe të ta shpërblej në mënyrë të dukshme. Është krim që të jetë kjo mundësi e dhënë në fjalën e Perëndisë tek çdo i krishter, dhe ne ose ta harrojmë, ose ta anashkalojmë, ose të mos i japim rëndësinë e duhur. Përse? Sepse nuk jemi frymëror. Dhe atëherë, përse njeriu mishor nuk mundet të marrë vendimin e duhur në ditën e përcaktuar, nuk mundet të marrë sepse njeriu mishor drejtohet nga ajo që i pëlqen si pas mishit, ajo që dëshiron si pas mishit dhe ajo që mendon si pas mishit. Dhe në kundrështim me njeriu frumëror, ku përshkruam cilësit e tia, i cili pra një cilësi është që mohon vetën e ti, e dyta mban kryqin e ti pa u ankuar, dhe treta duke patur një frym të but dhe të zemër të përullur, dhe ndjek Krishtin. Ky lloj njeriu pra frymëror, siç tham, i afrohet Krishtit me atë frym të përullur dhe me atë zemër të but që dallohet dhe që ka frik fjalën e Perëndis dhe thot, o Zot, jo si kur dua unë, por si kur don ti, o Zot. Jo si kur me pëlqen mua, o Zot, por si kur të të pëlqen ty. Dhe jo si kur të mendoj unë, por si kur të mendoj, jo vetën të mendoshti, por edhe të më sigurohti. Ja mendoni për Jonathanin, i cili kur atë dit u gjend bashkë me Davidin, dhe para se të ndaheshin ti thoshte, hadet të shkojmë të lutemi, dhe të gjunzohej dhe të thoshte, o Zot, çfarë don nga unë që të bëj? Cila është ajo që të pëlqen ty, o Zot? Cili është mendimi yt, o Zot? Vallë, si do t'i përgjigjej njeriu, më falni, Perëndia një njeriu të ndërgjegjshëm, ku vetë Perëndia ka bërë gjithçka që ta ndihmoj për të ndjekur bekimin e Perëndisë dhe jo mallkimin. Dhe cilat janë të gjitha këto? Janë sepse e mbushi zemrën e Jonathanit me dashuri për Perëndin dhe për Davidin, dhe njëkohësisht kështu bëri Perëndia dhe në zemrën e Davidit, që të duhen njëri me tjetrin vëllezër dhe miq dhe mund të bëheshin bashkëluftëtar që të dy, me një frymë dhe me një shpirt në besimin e Ungjillit, siç mund të themi sot. Por në zemrën e tij ishte më e fortë vullneti i mishit. 10 vjet pak a shumë qëndroi me babain e tij në pallatin mbretëror, i pa veprat e Perëndis në jetën e Davidit, që Perëndia ishte me Davidit, dhe erdhi dhe arriti dita kritike kur kaloi koha e përcaktuar që të mbaronte mbretëria e Saulit pas 40 vjetësh. Perëndia nuk e pret jetën e njerëzit, nuk e shpejton
rrëmbimin e kishës, por bën durim për të gjithë ne që atë ditë të gjendemi gati për rrëmbimin e kishës. U mundua pra Perëndia duke i lënë një periudhë kohore 40 vjet Saulit dhe 10 vjet Jonathanit që të zgjedhin. Por zgjedhja fillimtare e tij ishte edhe përfundimtare e zgjedhjes që bëri, sepse kur nuk u lut që ta pyeste Perëndin se çfarë të bente. Dhe kështu që kur nuk e kuptoi gabimin e tij dhe kështu që kur nuk do të jepej mundësia me që të kupton të gabimin dhe të kthehej. Vëllezër dhe motra të dashur, Zotit të na ruaj nga vendimet e këqia. Është vdekje, është humbje vendimi i gabuar. Zotit të na ruaj nga vendimet tona, nga vendimet e mishit, nga se çfarë më pëlqen, se si mendoj, apo çfarë i pëlqen ati tim Perëndi, apo si mendon ati Perëndi, apo kushdo njeri, apo kushdo në çfarë do lloj gjendje. Derisa ekziston rruga e hapur në dhomzën e lutjes, ti thuash atit qellor kërkesat e tua dhe pyetjet e tua, dhe ati yt Perëndi të të shfaqet atje në fshehtësi, të të tregoj vullnetin e ti në përmjet Jezu Krishtit dhe frymës të shejt, dhe ai të ta shpërblej në mënyrë të dukshme, ai që shfaqet në mënyrë të fshehtë. Sa krime, erdhen filistejnët, u vran që të tre djemt e Saulit, edhe Jonathani i zgjedhuri, edhe Abinadabi, edhe Malkishuan, ku sepse këtyre dy të tjerëve të kur zemra tyre nuk u afrua tek Perëndia. Zemra tyre ishte gjithmonë larg zemrës të Perëndisë, në mënyrë që jeta fizike e për këto të dy ishte që të ndiqnin babain e tij deri në fundin tragjik që pësuan. Vetëm Jonathanit Perëndia e bëri hir dhe veproi në zemrën e tij në mënyrë që të kishte mundësinë që të zgjedhte apo që të mohonte, por fatkeqësisht ai e mohoi bekimin e Zotit. Dhe kështu që erdhi vdekja në jetën e tij, humbja erdhi njëkohësisht vdekja dhe humbja bashkë me babain e tij, sikurse ndoqi rrugën e atit të tij. Vëllezër dhe motra, le të kemi kujdes se nga kush udhëzohemi. Të udhëzohemi nga fryma e shenjtë, të kemi kujdes se këtë do të ndjekim Krishtin, dhe të kemi kujdes për dëshirat e zemrat tonë, se çfarë na pëlqen dhe se çfarë mendojmë. Zakonisht janë të gabuara. Mos të them se gjithmonë gabimet e zemrës dhe të mendjes tonë janë gabime. Le t'i mohojmë, le të themi se jemi njerëz të vegjël, të pafortë. Asgjë të mirë nuk kemi në praninë e Perëndis, të vetmen të mirë që kemi është prania e Perëndis në jetën tonë. Zoti të na ruaj, Zoti të odhëzoj hapa tonë dhe Zoti të drejtoj rrugën tonë. Dhe Perëndia don ta bëj këtë në qofë se ne i besojmë atij dhe në përmjet Jezu Krishtit e frymës të shejt, duke shpresuar në Zotin dhe vetëm në Zotin dhe duke i kërkuar Krishtit dhe vetëm Krishtit udhëzim, sepse ai është mësuesi jon, ai është udhëzuesi jon, ai është Zoti jon dhe Perëndia jon. Dhe pyetja, është kështu Zoti për ne? A mendon ti se është mësuesi yt Zoti? Lëre ta mësoj, kërko mësimin e tij. Mendo se është drejtuesi yt, lëre të të drejtoj dhe kërko udhëzimin e tij. Mendon se është mik yt? Dhe se e don dhe se të don, mos ik nga pranë tij.